me propagandën politike, sinqerisht ta them, ti personalisht, e ke shumë zhvillume. Kreç çdo që tha për arritje çndrojnë. Faleminderit. Kreç çrrisë. Faleminderit. Kreç çndrojnë. Kallzam kur e kuan për fundin të ÇKK. Faleminderit. Kur ke qenë për fundin të ÇKK? Faleminderit. Ol jam edhe në spitale, në ÇKK nuk më garo më shpejt, po jam në këtë vend. Për ditë, çdo ditë. Shes çka zhvillon propagandën. Dëgjom, kur ke qenë për fundin të ÇKK? Kur ke qenë për fundin në shkollë në Kosovë? Unë e kam qenë, po, ma shumë se ti. Me vizitu. Ma shumë se ti. Unë e nuk e thash? Ma shumë se ti. Si s'ke qenë ma shumë son. Po jo se ti. Ti kjo obligim me shku. Qikon që ti se ti. Kjo obligim me shku. Dere sa vazhdan ma shumë se ti. Unë e për më te për mirëna me shku. Arritjen e qërëgjës. Me qyteti ku jetojnë e mirëna me shku. Ti je që 2 vjetë e gjysë pa ministrë shëndetësisë, zotëni. A edin? Që 2 vjetë e gjysë pa ministrë shëndetësisë. Shko dhe në qëko këkër, mëse e falë për suksese. Mëse më falë për ndima sociale. Qa ka bëjetë në matë mirë, kretë që të shkaj përmende në Kosovë? Hajtë tregëm. Vetë fakti që ko ka ndalë korupcionës, se bën jetën më të mirë në Kosovë. Fermeri ju ka bën jetën më mirë. A e din që edhe tu mos bëu kur gjoj dëmton shtetin? Shtetori ju bëhet më mirë se. A e din tu që tu mos lëviz e dëmton shtetin? A e din? A e din që ki 700 milion pa përdorur, investime kapitale ki zero? A e din këtë? Kush i ka zero? Zero i ki. 17% buxheti do të shfrytëzohet për 6 muaj. Nuk çndra. A tregomi, ku i ki shifrat? Ku i ki shifrat investimeve kapitale? Edhe nison kësa dashme me pyetje. Vetëm në Kosovë. Në temën do të thonë sepse unë e pranova që disa veprime teknike që kanë shkruar zotë të bashkë shëndrojnë, po ky si din tjerat. Çpëllumi ka shumë, s'fal vetë çpëllove ose s'u ndvoj tani. Kur s'u kon në s'fal palidhje, kur s'u kon palidhje, kur s'fal palidhje mi kanë shkruar se unë i kam këto informata dhe i moj gjithmonë me vete. Ti japin. Mos mi japin. Jo mos se se unë i kam do shkolla të krimit çuni vaj i bëj të analizat mia. Ti dush më kon komplet ignorant me full jeri diku na ti japin mi japin ç'a bëj. Dim se ti ofar çu palidhje fundi kështu. Bashë, bashë, jo mos ti zoti më vola ashtu. Bashku zoti më vola ashtu. Bashka golidhe ç'a ti deputet je? Po normal nuk e ke obligim me marr. Çka obligim? Obligim me marr suksesin e qeverisë me prezantu. Po ju uni shkruaj vetë. Më shtoj ti ose se jam pjesë e qeverisë. Po po. Uni kam 6 ligje që jam tu punu si kryesoj vetë. Apo ku të thonon? Ti dush më kon komplet ignorant më vol ti jopin. Po çka të thonon? Asnjëra aty. Po ju besoj ti ti ke formë denigruese shumë poshtë me mos kuzo me komunikuar. Jo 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 jo. Ti më mos kuzo me fola. Se shysh më gjorë se ta fol. Fyjan ti se ta lejoj. Se as merë. Po sa shka të ndoj. Çka kjo ofendim? Kto çka kjo ofendim? Po jo, mos thuj ti opin. Na i kemi se na punojmë bash. Çka kjo ofendim? Na jemi një. Jemi të ndonjë në dy pjesë. Unë jam në kuvend, zoti Kurti është në qeveri. Qeveria më njoftu o deputetin në programin. O shumë njofton se unë kam të mjet edhe i di. Çka kjo ofendim? O i di vet. Ku të ofendova? Ty mund të thon dikush. Ku të ofendova? Ku të ofendova? Ose s'mjep kërkush më informata. Ku të ofendova? Unë jam pjesë e qytetit të proceseve. Të rëçi këtë njëra. Ku të ofendova? Ku të ofendova? Në cilin rast? O skuxon më ofendu ti mua, besa se s'ku morën. Ku të ofendova? S'ku morën më ofendu pi ti. Në cilin rast ofendova zoti Basha? Thuaj që dha ta ofendos. Jo, ti don më denigru njerëz, ty ti japin informatat edhe me indirekt, në formë implicite, me tregu që ju jeni aty tjerë t'ja vopin një vërbota. Kryministri i Kosovës e ka obligim kjo formë ligjërisht me komunikimit që ti se banë me mua. Për sukseset dhe më sukseset e qeverisë. Basha, basha, të ne kërë. Se full me mua që të po se full me poshtër e komunikimit do. Se full me poshtër e komunikimit. Ju me mua, ti me vetë vetën, me mua jukë. Me mua se full ashtu. Ti me mua diskutan jashtë në dykë diskuton. Ti së më tërgonë mu që shko më rikojënë. O, me mua, në raport me mua, ti së më mësënë. Pas me ty hiqë. Qytë, qytë, absolutisht. Okej, onë atë edhe për shkëtë po debat me dyja. Po, mirë, da ne jemi për këtu për debatuar, për shkëtë këtu për ofenduar e dhe qytë. Zënë me këshur me denigru njerës ku debataj su s'fulla për ty asë njerë. Unë me fulë për politikat. Vazhdimisht, ajo. Apo kupton? Unë jam duke për politikat, asë një herë nuk u drejtova njëri në fjollë. Asë tyje, ku të fyva, ku të fyva, ku të fyva, ku të fyva. O, jo, për ke forma qasjes e jute, është me denigru me poshtë në shumën së talejoj. Oshtë forma qasjes është paranojake, sepse po para gjykoni. O, së para gjykoni, unë e gjykoj. Për shak të qëndrimive të mjetë ti menon që unë e kom të ashtu për duke denigru. Ti po mirë është me mu, jo me temën. Po ndëgjam, të pyta kur e konë që o këka së tërgove. Kur e konë shkollë së tërgove. Hezë më së pëtë kur gjo. E gjetë një formë një shkolla. Unë shkojnë në përshkolla. E gjetë një formë e ushmangë në pytit e mjetë që të bëna. Oke, zdo më përgjigjë është të drejtë e jo. Shkollë dhe gjonë së rejtë që ka deshë më rëgjumë. Ama, kur të unë jam pronaj që kumë shti në mbrojtje me legjë, edhe sot e kumë shti në kompë gjëtojnë për me borë restaurimin asë shkullë. Sot ti pranova sukseset e qeverisë, jo, ti s'pi pranon në dështime. Unë e ti dhashë, se korrekt. Unë e të kalzova, shkollën gjënë se dhe që në fejzaj ka tosh me arzu komuna, unë e kumë shti në mbrojtje, kumë bo kod gjëtojnë për me borë.
bo restaurimin për shkak se shkojnë 2000 zonsa në tri katër ndryme, nuk ka as parket, nuk ka as WC. Unë jam mbi përfshim direkt. Basha, basha një pyetje. Po jo, po më sumer me mua ti open sti. Basha, basha, ti ke qenë, ti ke qenë shumë aktiv edhe këtu në debat edhe kur s'ke qenë deputet, edhe kur s'ke qenë aktiv në. Po këtë ti kusht ti po ti open informata ta formë. Po ta kuptoj këtë nervozën. Pse ke nervozë? Ashtu ashtu, s'ban me folim as ashtu. Pse ke nervozë? Disrespectful. Është një çështje e zotit. Po vetëm pak çave, çave. Vetëm nuk ne këtu flasim me debatojmë me pasion. Nëse më sot tjerë dhe mi denigruar. Po nuk kemi këtu për denigruar, ne jemi këtu për balavazhuar argumente. Për balavazhuar argumente. Kosovë, do ta vesh me temën mirë, jo me njerëzit. Me temën po merremi edhe po. Jo me njerin, as ne. Flasim për nuk e din, as janë nuk e din këtu krejt. Kështu që është shumë normal edhe nëse dikush tep informacion për shkak të çfarë. Po nuk ka provonat e mia për para. Dolem këtu diçka tjetër, jemi ardh besoj me fol për diçka tjetër. Çfarë do me të pyet unë? Se pra po du me vazhdu me qëndru pak ma gazetar, mos me hy shumë në cilësin e analistit. Dhe me dhënë, ne e dim baka shumë që ka pas në ndryshim, sa i përket marrëdhënieve të qeverisë Kosovës me ndërkombëtarë, si do mos me Sheban. I përmene gjithë të suksese... Pa, po, përse e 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 përse e